Miq të Top News, mirëdita, unë jam Gjoj Malsia dhe kjo është programi Breaking. Do t'jemi edhe sot për rreth 3 orë live me zhvillimet më kryesore. Të flasim në plan të parë për integrimin, për hapjen e grup kapitujve të parë në negociatat me Bashkimin Evropian. Do të diskutojmë në një lidhje drejt për drejt me zonjën Rita Tabaku, që është deputete e Partisë Demokratike dhe njëkohësisht kryetare e Këshillit Kombëtar të Integrimit. Zonja Tabaku, shumë faleminderit që jeni me ne. Faleminderit juve për mundësinë që të diskutojmë bashkë. Kënaqësi edhe për ne. Unë përnis, Zonja Tabaku, me një pyetje shumë të thjeshtë. Çfarë kemi parë sot në Luksemburg? Është, po themi, një zhvillim pozitiv. Kemi dëgjuar afatin 2030, edhe pse Bashkimi Evropian nuk ka qenë gjithmonë i përpikt në respektimin e afateve. Çfarë do të shohë Shqipëria nga këtë etutje? Përpara se të flasim edhe për problematikat në lidhje me përfshimin e opozitës. Së pari njëherë, pse mos të themi që dhe Shqipëria s'ka qenë e përpikt në realizimin e reformave. Ky është një proces qartësisht merite dhe është një proces ku vendet kandidate duhet që të kryejnë reforma dhe duhet të deliver, përdor Brukseli një fjalë, e cila është fjala më përshtatshme në këtë rast. Dhe është fatkeqësi që ajo që ndodhi sot duhet kishte ndodhur 11 vite më parë në fakt. Marrja e statusit të vendit kandidat dhe hapja e negociatave janë diskutuar për të ndodhur në vitin 2012-2013. Po, thën kjo, sot lajmi është që Shqipëria ka qenë 11 vite në paradhom dhe lajmi sot është që i gjithë diskutimi u hapë nuk u hapë negociata gjatë viteve shkuara u zaurua dhe përfundoi, sepse sot faktikisht ishte dita e hapjes negociatave. Nga pikpamja e opozitës e parlamentit, sot ndodhi një proces i cili u hap grup kapitulli i parë, ku bëjnë fjalë për të drejtat themelore, të drejtat e njeriut, zgjedhjet, shteti ligjor, lufta ndaj korrupsionit, pra grupi themeloret, prokurimet publike, të cilat janë çështje që e nisin sot diskutimin dhe janë grup kapitulli i fundit që do të mbyllet. Pra, nuk është se në vetvete grup kapitulli i parë sot do t'i hapë rrugën një procesi i cili mbyllet për pak muaj. Është grup kapitulli i parë i cili ka çështje që janë me të vërtet probleme themelore që ka Shqipëria sot. Dhe fakti që ky do të jetë kapitulli i fundit që do të mbyllet dhe fakti që këto çështje diskutoheshin që në 2009-ën kur unë kam qenë zëvendës ministre, po edhe më parë, janë diskutuar në 2013-ën, në 2017-ën e me radhë, tregon që neve në 11 vitet e fundit kemi ndetur në të njëjtin pozicion në paradhom. Sot lajmi është që Shqipëria filloi procesin që duhet ta kishte filluar 11 vite më parë. Zonja Tabaku, ju keni patur një deklaratë dhe me kolegët ku e vut theksin tek trajtimi i kësaj çështje si ekskluzivitet i qeverisë, kur në fakt nuk duhet të jetë kështu. Ju përmendët edhe kapitullin e parë që flitet për funksionimin e institucioneve demokratike, duket sikur Bashkimi Evropian, qëndrimi zyrtar i Komisionit, ndonse përgëzon Shqipërinë për disa hapa, flet edhe për një problem që e kemi në Shqipëri, mos funksionimi i dialogut parlamentar, ku BE-ja thot që funksionimi i asamblesë më të madhe të vendit është në interes të qytetarëve shqiptarë. Duket kjo si një këshill goxha me vlerë për momentin ku ndodhet parlamenti i Shqipërisë tani? Shiko, roli i parlamentit, jo vetëm procesin e integrimit, po në të gjitha proceset ka qenë në pikpyetje të madhe vitet e fundit. Fakti se sa zbatohet kontrolli dhe balanca, çka hapësire ka opozita për të ushtruar kontrollin mbi qytetin, mbi qeverinë, roli që ka opozita për të krijuar komisione hetimore, ne kemi qenë në një betejë të përhershme këtu në parlament për të fituar gjithmonë më shumë hapësirë. Dhe ky nuk është një lajm i ri, as për ju, as për ne, as për Brukselin. Partia Demokratike sot ka qenë duke luftuar dhe duke protestuar për zbatimin e vendimeve të gjykatës kushtetuese. Një gjykatë kushtetuese që deti 2 vite, 3 vite bosh, tashmë edhe megjithse është e plotësuar, përsëri nuk zbatohet vendimet e gjykatës kushtetuese. Për një parlament i cili nuk plotëson detyrimet e saj për reformën zgjedhore, ka të paktën 4 palë zgjedhje që rekomandimet ose BE-ja deri nuk plotësohen. Ka një luftë të përhershme të opozitës për të marrë hapësirën që i takon asaj. Parlamenti ka krijuar një komision të posaçëm që drejtohet nga zoti Xhafa, që i ka marrë funksionet që ka opozita në parlament, në Këshillin Kombëtar të Integrimit. Dhe këto
këto çështje, të cilat kanë qenë edhe çështjet diskutimeve tona këtu, mua vjen mirë që janë pjesë edhe diskutimeve edhe në Luksemburg. Po thën kjo, procesi integrimi nuk ka pse të jetë një proces qeveritar, sepse duke e trajtuar si proces qeveritar dhe prezantime PowerPoint-i, qeveria e ka humbur momentin me qytetarët, e ka humbur iniciativën për t'i bërë procesi qytetarët pjesë të këtij procesi. Se sot fakti që mbi 400 mijë shqiptarë janë larguar vetëm vitet e fundit, fakti që qytetarët nuk po i shohin as reformat, as ndryshimin, as ndikimin në jetën e tyre, po edhe duke marrë kriteret ekonomike dhe sociale, që neve nuk po kemi një mbyllje të boshllëqeve që ekzistojnë për çështjet pagave, për çështjet pensioneve, të fondeve sociale, edhe me Ballkanin Perëndimor, po edhe me vendet e Bashkimit Evropian, na tregon që ne, qoftë për institucione demokratike, qoftë për ekonomi, për çështje sociale, po qoftë edhe për dialog parlamentar, Shqipëria renditet fatkeqësisht e fundit. E kanë thënë dhe njerë dhe përsëris, Shqipëria ka këta ambicje në elefantit, po në këtë proces është duke hecur me hapin e breshkës. Sepse procesi integrimit do të thotë ndryshime për qytetarët. Dhe pyetja që i kanë bërë gjithmonë qytetarëve është, a është e përfshirë dhe ka një diskutim të madh kombëtar me qytetarët për procesin e integrimit? A janë reforma të gjithë diskutuara? A janë të përfshirë grupet e interesit? Unë në ditët e fundit kam marrë 100 e-maile dhe nuk po egzageroj, për nga shoqëria civile që më thonë nuk ka asnjë diskutim për asnjë dokument që ka çuar qeveria shqiptare atje. Pra kjo është një çështje që lidhet jo vetëm me hapësirën që ka opozita, po të gjithë grupet e shoqërisë, se këto kujtojnë se duket bukur që shkon në Bruksel e bën një takim, apo në Luksemburg që shkon e bën një takim. Ka 10 vite që thonë janë hapur negociatat dhe ka 10 vite që festojnë. Sot qytetarët kanë nevojë për ndryshime në jetën e tyre të përditshme, ndryshime që s'kan ardhur. Okej, okay, ndërkohë Zonja Tabaku, kjo adresoje edhe në dokumentin zyrtar të qëndrimit të Bashkimit Evropian dhe të Komisionit në raport me mos bashkëpunimin e maxhorancës, në raport me OJQ-t, organizatat e ndryshme që hartojnë dhe publikojnë raporte. Por, ndërkohë, duket sikur Komisioni adreson një pjesë të mirë të kërkesave të opozitës, dhe duke qenë se Shqipëria do të jetë me projektor të fuqishëm nga këtë etutje, për shkak se do të jetë edhe procesi negociator, duhet ta shfrytëzojë opozita në të mirë të saj këtë moment ku vëmendja ndërkombëtare do të jetë edhe më e madhe, me sa ashton do të ketë një protest të deputetëve në Bruksel. Ju besoj që mendoj që edhe në deklaratën që unë bëra dhe komunikimin që unë pata për mediat, opozita me gjithë vështirësitë që ka në këtë moment, me gjithë çështjet që unë përmenda dhe me të gjithë hapësirën e uzurpuar nga qeveria sot në parlament, ka qenë pjesë e këtij procesi dhe ka miratuar në parim mbështetjen për procesin e integrimit. Sepse nuk e konsiderojmë një proces për politikën, e konsiderojmë një proces për qytetarët. Thën kjo, neve duam që ta përdorim këtë proces për të ngritur shqetësimin për të gjithë elementet që sot nuk shkojnë mirë, që nga zgjedhjet, reforma në drejtësi, zbatimi i vendimeve të gjykatës kushtetuese, situata me konkurencën, me prokurimet publike, sepse këto janë çështjet që janë në grup kapitullin e parë. Dhe unë i kam bërë thirrje vendeve anëtare, meqense metodologjia re e lejon, të gjithë vendet anëtare duhet patjetër të sjellin misione faktmbledhëse për të parë se si sot Shqipëria është duke avancuar me grup kapitullin e parë. Dhe për këtë arsye opozita do përdori të gjithë hapësirën që ka, fushatat e ndërgjegjësimit, ngritjen e interesit publik dhe çdo instrument që ne kemi në dorë për të ngritur shqetësimin për këtë çështje, qoftë në Tiranë, qoftë jashtë Tiranës. Ndërkohë Zonja Tabaku, sa i takon afatit 2030, është një afat realist për Shqipërinë duke patur parasysh zhvillimet në 10 vitet e fundit? Tani ne ndejtëm 11 vite në të njëjtin pozicion. Kryesisht për arsye të faktorëve të brendshëm dhe kryesisht qartësisht për mungesë reformash, për mungesë plotësim kriteresh, po edhe një pikpyetje shumë të madhe për balancën e pushteteve. Tani më duket fizikisht e parealizueshme kush e njeh procesin që kjo të ndodh në 5 vite, sepse që ky proces të heci duhet të ketë vullnet politik. Vullnet politik për të ndryshuar realitetin këtu në Shqipëri, për balancën e pushteteve, për zgjedhjet, për vendimet e gjykatave, për çdo lloj
elementi që lidhet me të gjitha kriteret e Bashkimit Evropian. Po nga ana tjetër është një proces ndryshimi së brendshme. Një proces ndryshimi jo vetëm kulturor, po edhe krijimi institucionesh demokratike. Që në 11 vite s'ka ndodhur. Sidoqoftë, primare në procesin e integrimit, është dhe kyç në procesin e integrimit, është vullneti politik që unë besoj që qeveria sot nuk e ka pasur, nuk e ka treguar që e ka pasur, po një vullnet që e kanë qytetarët, një vullnet që shqiptarët e kanë zgjedhur qetësisht orientimin e tyre që është europian. Ndërkohë, zonja Tabaku, në deklaratën tuaj, ju kritikuat mos votimin e tre ligjeve nga opozita e dikurshme dhe qeveria e tanishme. Nga këtë etutje, opozita e tanishme, çfarë roli do të mbajë në këtë proces? Ju thatë që pavarësisht qendresës që është mbajtur në disa institucione, çështjet e integrimit kanë vijuar pasi ju i konsideroni me drejtë çështjen në, po themi, interes të qytetarit. Megjithatë, e favorizon bojkoti ose djegje e karrikeve opozitën dhe Shqipërinë në këtë situatë ku ndodhemi? Po, me gjithë situatën e tensionuar që ka pasur në kuvend dhe me revoltën që është shfaqur në kuvend, ne kemi qenë në Komisionin e Çështjeve Evropiane për të shpallur qëndrimin e opozitës në mbështetje të këtij procesi. Po kjo nuk do të thotë që neve do votojmë symbyltazisht çdo gjë. Duhet të ketë një diskutim të madh publik për reformat, duhet të ketë një përfshirje të parlamentit, një përfshirje të opozitës dhe sigurisht që janë gjëra që duhet diskutuar. Tani, unë nuk besoj që ka hapësirë për diskutuar, do zbatohen ose jo vendimet e gjykatës kushtetuese. Qeveria e ka aty vendimin e gjykatës kushtetuese në katër raste, jo vetëm për mandatin e një deputeti, po edhe për ligje normale nuk po zbatohen vendimi i gjykatës kushtetuese. S'ka gjë për diskutuar këtu. Kjo është për të zbatuar nga qeveria, as për të interpretuar, as për të pritur. Prandaj po them që e rëndësishme është që ne të kemi mundësinë dhe hapësirën për të ngritur gjitha shqetësimet që ka opozita sot, që me të vërtet kanë lidhje me kapjen dhe balancën e pushteteve, me zgjedhjet e lira dhe të ndershme në të gjitha platformat e mundshme dhe do të vazhdojmë që ta bëjmë këtë. Ndërkohë, zonja Tabaku, i njihni ndonjë merit diplomatike kryeministrit Rama në gjithë procesin? Ndjesë se nuk e dëgjova. I njihni ndonjë merit në aspektin diplomatik kryeministrit Rama? Po e përsërisë njërë atë që thash konferencë për shtyp. Sot deklarata më e sinqert ishte, që neve po në hape negociatat prej Putinit. Pra sot ka një situatë geostrategjike që e vendos Ballkanin Perëndimor, po edhe procesin e integrimit si një çështje sigurie tashmë. Jo një çështje as politike të jashme, as një çështje bashkëpunimi rajonal, as një çështje zgjerimi, po një çështje sigurie. Dhe unë shpresoj shumë që kjo çështje sigurie, që i gjithë Ballkani Perëndimor tashmë ndodhet përpara një sfide të ardhshme, të përdoret për të ndryshuar situatën në Shqipëri dhe në 5 vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor. Ndërkohë, Shqipëria ka qenë në një farë dysheje me Maqedoninë e Veriut, ndarja më së fundmi me këtë të fundit. A është një lajm pozitiv, sepse u duk sigurisht e një instrument jo në shinat e lishmërisë, pra çfarë do të thotë një dyshe me dy vende që praktikisht s'kanë lidhje me njëra tjetrën? Shikoj, të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor kanë qenë së bashku në një grup dhe procesi i integrimit funksionon nëse të gjithë vendet e rajonit ecin bashkë. Tashmë është zgjeruar, është përfshirë Ukraina, Gjorgjia, Moldavia, pra koncepti i regatës quhet, që ti tërheqë të gjitha vendet bën sens, sepse shumë çështje është e vërtetë që çështjet politike lidhen me dinamikën e brendshme, por shumë çështje lidhen në nivel rajonal. Për shembull, elementët që lidhen me planin e rritjes, me tregun e përbashkët rajonal, me njohjen e diplomave dhe me shumë elemente të tjerë e konsiderojnë Ballkanin të gjithë bashkë. Plus që dhe Ballkani Perëndimor nuk është se ka një potencial nga pikpamja e popullsisë, është 15 milion plus 18 milion maksimumi në situatën më të mirë. Kështu që është e vërtet që shpesher fatet e vëndave dinamika e brëndshme nuk i lidh me njëri tjetërin, po unë duhet kujtë ka qënë sa vide më parë situata ku Shqipëria ka blokuar Maqedoninë e Veriut. Që është një interesin ton që i gjithë Ballkani Perëndimor të avancoj, është një interesin ton që të fillojnë me njëherë proceset integruse për Kosovën, ashtu si që realizua liberalizimi i vizave, dhe ishte në rajonin ton,
fakti që tashmë kemi një marrëveshje tregut përbashkët dhe CEFTA, ku dhe Kosova do të jetë pjesë. Nuk ka asnjë proces integrues të Shqipërisë që neve e konsiderojmë vetëm për Shqipërinë. Për ne kemi orientim të qartë që Kosova, Shqipëria duhet hecin krah për krah në gjithë këtë proces. Dhe kjo vlen edhe për vende të tjera të Ballkanit Perëndimor. Ndërkohë, edhe pak unë 5 minuta të fundit do të të pyesje pak dhe për situatën politike këtu. Të njëjtën do të kemi një tjetër seancë parlamentare, opozitën e kemi parë t'i rikthehet një qëndrimi bllokues dhe nuk e di nëse vendimi për që në pjesëmarrës të seancat e integrimit ka qenë personal i zonjës Tabaku apo i Partisë Demokratike. Ju si e shihni qëndresën që po mban Partia Demokratike në sallën ligjvendëse, a e ndihmon apo jo opozitën në rritjen e kuotave kur jemi përpara zgjedhjeve të ardhshme? Ti nuk je gazetari i ri, je gazetari i vjetër dhe unë theksova disa herë që ky është qendrimi zyrtar i Partisë Demokratike. Isha unë dhe zoti Paloka dhe mbajtëm një qendrim zyrtar të Partisë Demokratike. Edhe në raste kur kanë qënë disa aksione të cilat, ndoshta unë mund të kem pasur pikë pytje, unë i kam gritur shqetsimet e mija me kolegët, nuk kam bajt në iherë qëndrime individuale. Qëndrimet individuale i mbaj në rastet kur unë besoj që neve mund të bëjmë gjyrat më ndryshe dhe më mirë dhe gjithmonë në institucionet e partisë. Thënë kjo, sot është e vërtet që nuk ka një marrëdhënie normale me kuvendin. Nuk jemi gjithë njësojmë politikë, gjithë e shprejmë mënyra tona, qoftë revoltën, qoftë mlefin, qoftë edhe mos dakordsin me atë që po ndodhë. Dhe për shëmbull, ajo që ndodhi në parlament pak javë më parë, ku janë përjashtuar të gjithë kolegët e opozitës për një nend rregullores, i cili nuk ekziston, sepse qytetarja kushtetuese e ka rrëzuar atë, sigurisht edhe mua më bën që të ndjej revolt. Edhe mua më vendosin pikpytje po prit se këto kolegë të mi, të cilët kanë pasi shqetësim për zbatimin e vendimeve të gjykatës kushtetuese dhe për situatën politike, tashmë janë përjashtuar, bazuar mbi një rregullore që nuk ekziston. Tani këtu ka një absurd të jashtëzakonshëm. Dhe unë mendoj që Partia Demokratike duhet të përdorë të gjithë hapësirat. Duhet të përdorë hapësirën e parlamentit. Zoja Vokshi është akoma në komision hetimor për shkakun, sepse është diçka që ne kemi kërkuar dhe ai komision vazhdon. Duhet përdor terrenin, duhet përdor patjetër protestën, mlefin dhe revoltën qytetare dhe duhet i alternojë të gjitha këto mënyra. Ndodhemi jo në një situatë lehtë, ndodhemi duke kërkuar të drejta bazë të opozitës, por sigurisht që kemi një objektiv final që janë zgjedhjet, që është fitoria elektorale, që është akumulimi sa më shumë votave dhe unë mendoj që duhet i përdorim gjithë këto instrumenta për të arritur tek objektivi final që ne kemi. Dhe dhe pyetja e fundit, zonja Tabaku, por jo nga rëndësia, për para pak javësh ju bashkuat me Partinë Demokratike pas edhe vendimit të gjykatës apelit për çështjen e vulës. Si ishte rikthimi ose si do ta quajmë fillimisht? Ju u perceptuat si një politikane që mbajtët krahun e zotit Basha, reaguat me një dorëheqje kur rezultatet nuk ishin në pritshmëritë tuaja dhe tashmë po themi rigrupimi tek Partia Demokratike. Keni një koment për këtë, si ishte rikthimi, bashkëpunimi me kolegët? Pa tjetër, unë kam qenë pjesë e grupit parlamentar gjithkohës, kam qenë në koordinim me kryetarin e grupit, me kolegët, kam mbajtur të njëjtat qëndrime, nuk është se qëndrimet e mia kanë qenë të ndryshme. Dhe kam thënë që ditën e parë që unë jam në Partinë Demokratike, Sebastian, se këto janë besimet, vlerat që unë kam dhe jam rritur në atë parti. Po, thënë kjo, sigurisht që gjatë kësaj kohe jam përpjekur që t'jem edhe konservative dhe kursyer me fjalën. Kam kërkuar në sallën e parlamentit dhe jo vetëm të mos ta përdorim foltoren kundër njëri tjetrit, të ndalojmë fushatën edhe linçuese ndaj njëri tjetrit. Dhe besoj që e kam treguar që në zgjedhjet lokale të 2023-shit faktin që Partia Demokratike duhet patjetër që të garojë e bashkuar dhe opozita duhet garojë e bashkuar. Që atëherë, nëse ju kujtohet, kam kërkuar që
ka një kandidat opozita, ne duhet patjetër që të mbështesim këtë kandidat. Që qëndrimet e mia në këtë drejtim kanë qenë qarta dhe me kolegët un kam qenë gjithkohës në diskutime dhe në marrëdhënie sigurisht edhe të debatit konstruktiv, po edhe të gjetjes një mënyre më të mirë për të hecur përpara. Mendoj që debati sot nuk duhet të jetë tek Partia Demokratike sepse 3 vite të gjata të vështira të një tranzicioni ndoshta me të padrejt i kanë dhënë luksin qeverisë për të marrë dhe për të fituar terren edhe në ato hapësira që nuk i takojnë që të fitoj terren. Sot Partia Demokratike ka një kundërshtar përballë. Askush nga ne që jemi atje, megjithëse mund të kemi mendime të ndryshme për zgjidhjen e situatës dhe të ngërçit, por edhe për ofertën elektorale, nuk është kundërshtar. Kundërshtarin e kemi përballë. Ndërkohë dhe e fundit fare, qasja e Berishës në raport me ndërkombëtarët mund të jetë një handicap. Kjo është e treta nga fundi. E fundit fare. Kjo është e treta nga fundi. Po, ndjes se nuk ju dëgjova, do e përsërisni edhe një herë, ju lutem. Qasja e Berishës me ndërkombëtarët mund të jetë një handicap për PD-n? E kanë thënë dhe e porosis dhe e përsëris. Partia Demokratike duhet pa tjetër që të fitoj votën e elektoratit dhe duhet pa tjetër që të fitoj zemrat e qytetarve dhe votat e qytetarve. Por në këtë proces ne kemi nevoj dhe për bashkëpunim me ndërkombëtarët. Dhe praq hapsirë sa unë kam, praq mundësi sa unë kam, unë do të bëjt pa mundurën që t'i mbush atyre mendjen, t'i çoj informacion dhe të punoj me këdo për kauzën opozitare. Jam e sigurt që këtë bëjnë edhe shumë kolegë të tjerë. Partia Demokratike ka nevojë që këtë çështje që ne diskutuam sot bashk t'i ngrej në të gjitha nivelet ndërkombëtare dhe ky ndërgjegjësim unë besoj që është jashtëzakonisht i rëndësishëm edhe për të ndryshuar një perceptim që fatkeqësisht sot qytetarët e kanë për momentin të një mungese të bashkëpunimit. Një bashkëpunim fakt që ekziston, që është aty, po që ne kemi nevojë ta çojmë në një nivel tjetër. E qartë, zonja Tabaku, faleminderit që ishit me ne, kënaqësi të bisedonin. Faleminderit edhe për mundësinë dhe ndjes për faktin që nuk erdha dot në studio, po duhet isha sot këtu për këto komunikime. Jo, pa problem. Të mirëpresim herë tjetër me kënaqësi.